Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët tek një video e re për gaming. Sot, shqipe, do luajm Among Us. Nuk e di e dini këtë lojë, kjo ka qenë loja më e famshme 2008, shqipe, kur ka qenë pandemi, kur Covid, si që do me thonë ti. Edhe lojë e vjetër shumë, shqipe, sot do luj për ju, edhe e di, kam shumë më mësuar, por ju premtojmë shqipe. Ju premtoj, shqipe, se sa të marrë pushimet për shkollë, do e postoj për ju. Edhe ju falenderoj me gjithë zemrën për 200 subscribes. Po më morëm subscribes çdo ditë, edhe çdo subscribers e du. Edhe ka që shumë e thonë, shqipe. Ne do luajm. Find game. Po ka bo upgrade dhe ky Among Usi. Edhe le të shkojmë. Edhe para se të luajm, shqipe, desha me thonë që të... Kjo është kjo. Ok, s'mundem me u fut aty. Që është me pa kanalin tim tjetër, me bo subscribe që se doni. O që bëj gjona random, se ka emër pak shumë, se gjini o kë randoms. Që bëj për shembull react-sa e tjera tjera. Tier lista, që për shembull është një meme edhe e bën nga A që është më e mira deri ke F që është më e keqja. Po kene me pa pak a shumë. Qofëm a do nisemi, inshallah jemi impostor. Okej. Edhe të lutem bëj një like dhe subscribe këtë video, se unë du pak me editu, jam editu shumë, po hajde më. Po kemi në një kompjuter në Apple di editoj mirë. Pastaj po editoj me këto aplikacione që janë këtu në telefon. S'pa fillo ka more. Prit. Se të arë të dhe me thonë filloj, shqipe. Që të fillojnë të lojën. Po presim për që të vimë 15 veta. Okej, okay, ai thot, jo, ki thot prit për 15 veta, të lutem. Okej, okay, i thash. A janë 15 veta. Tani janë. E qeni në raundin e parë, zi që me thonë. Ok, njoni dole direkt. Deri që lërën e shqipe. Edhe do postoj dhe kam i playlist, shqipe, për Stick War Legacy, o i loj. Po të shë në shko shifeni. Edhe si që themi në çdo video, komentoni për lojat të tjera. Edhe lëne për telefon, se nuk kam kompjuter. Se njëri më tha për Poppy Playtime, por nuk mundem. A është një shaka kjo? Dhe është i bëg videon, shqipe, që tashtu. Sa të filloj lojën. Si që po e shifni, shqipe, ishte një problem të loja, nuk e di. U bo si një zhurmë reporti, si me e thonë, edhe nuk e di, më duket më kështë dalë vetëm ekrani zi, ka shqipe. Edhe e bone nga fillimi, shka këtë herë bënë dhe në qmeni, shka këtë telefonim? Shka në lojnë këtë telefonim, shka jo? Ha ha ha, oh, që janë të falë të tjerët. Qyqa, sa i shpejt që jeni. Ma kalora. Bre, prit. Që më thonë ma kalora? Vlla, unë mu të heq ty se jam lideri, ai admini. Po fol ky e shalkëri. Ne më ta shkatërrim gjysmën e Karaçat dhe Lahorën dhe sistemin e mbrojtjes state. Aha, thot ky tjetër. Çfarë do fol të më bë? Nuk jemi në Naruto këtu, o vlla. Po ti them hi edhe. Në do me thonë "we can kick you", ndoshta tha i fjalë. Ju duke Among Us si një fjalë e keqe. We can kick you. Edhe kemi shkatru 5 aviona dhe 25 drona tujet. Po tallt kjo? S T A R T. Can you please start? Tjetër dhe lundim, që është e më Qa është të ndodhë me Among Usin, për ne nuk luhet kjo lojë mo, shqipe. Ti je, okej. Ti je, person i mirë, të të them. Ok, jam crewmate, jam crew i mirë. Tracker. Tracker shqipe janë ca rolet leka, rolat le... Rola të reja në Among Us. Me shtyp këtë mund të ndjek njëri tjetrin edhe mund të shoh ku shkojnë, a ka nuk shkojnë. Boni vend. Boni vend Pinku. Pinku boni vend. Pink vented. In elek. Pinku boni vend tek elektriciteti. I saw it. Okay. Po i them, a ka engineera që mund të bëjnë vende, shqipe janë kështu të mirë që bëjnë vende. Are there N G I near engineers? Are there engineers? Ti je person i mirë, tha prap. A total kjo më burg. Y, si i ka thonë, mos fol për veten tate. F, B, B, nuk durohet, nuk durohet. Ok, mund të futoni. Se ka pas qenë dhe i shqipe, kam lujt Among Us, ka pas qenë kështu dy veta të lujt Among Us, ishin të dashur, të dashur. Një i dashur, një e dashur, ishin bashkë në Among Us. Ca ishin të shaj, ca po ashtu. Pse luaj me, pse luaj Among Us, nuk e marr vesh. Unë sa thash, sa thash Pinku boni vend, ndërkohë këto. Prit, me vovën prapë zi që me thanë. Okay. Si dje ka engineera shqipe se se pash. Do të ca taske më. Engineer shqipe janë kështu, që më bëjnë venta edhe janë edhe të mira edhe më bëjnë venta. Se me, ne dhe me fitu në të mirë, që se fitojnë imposterat që du me na vra, fitojnë ma që të. Mos bo prank, kështu mos bo prank, mos bo vent. Ok, e kush Pinku mund të shoh këtë ardhë që Shkojnë në admin. Se di, në të më kishe vra mu. Ok, vdiq njoni. Where? Ku do me thonë? Vazgëlliga is sus, vote him. Gjithë për në fundit thot për atë që e votun jashtë, që është i dyshimt. Unë i thash për Pinkun, Pink. I knew it. Told y'all to vote him last round. Ja, thash shqipës, sa e bon atë trackerin, edhe sa shkoj ke admini ajo, direkt u bo report. Zoti mo, a zot në një mo me njën e kokës, se ka me instalu fare, unë instalu lojën fare. Ne themi, është Pinku, është Pinku, qona, është Pinku. Apo doli, duke se doli nga loja. Sa impostera kemi marrë. Me nejtë me katër dhe e di kush dhe jetë. E di bëj truck. Ku është, prit se po e vrasin këtë tjetër. Wow. Prit ku është ajo? Është një shqipe që thotë sa taske ke bojë, se mund të fitosh edhe me taske. I bon gjithë tasket dhe fitojmë. Po nuk që e kam duket. Prit. Që se ky bën mbeturinat, do më thonë që ka crewmate. Thoj gjë këtu, prit. 3, 2, 1. Okej, e boni, kjo është mirë. Kjo është mirë. Bëj truck. Prit, prit, harta, harta, harta. Që se shko kjo me dhe ose security direkt, dhe më thënë që ka bo vent. Prit dhe shohëm. Ose lake elektriciteti. Okej, po del. Doli nga elektriciteti, nuk e di ku është. Jemi katër veta shqipe, që se njëri nga këto vritet, nuk e di. Se unë jam ok. Aleksi S C C L I Sa M D Crash. E pas të bo Mbeturina, mbetur... Për Pinku ka ikë, më po të thënë, vëta Pinku, po Pinku ka dalë, Pink. Jemi katër veta, shqipe, nuk e kam iden kush mund t'jetë. Aleksi është mirë. Edhe unë jam mirë, ju e dini. S'prit Slogë. Slogo është shqipe një youtuber amerikan, po viti me Minecraft, Among Us, ka, Among Us ka pas bo dhe kështu e ka skinin. Ma the vezën sipër dhe me të kuqe, po nuk besoj që është ai. Bro, glitch. Yeah, I guess. Okej, po i them. E tha boni glitch ndoshta. S'kam iden shqipe, nuk e di që të më këtë lojë. Edhe u boj qik si loja gjatë. Okej. Aleksi. Nuk ishte një bo. Shqipe, këta janë të bëjë gjënë e kundër që po them unë. Unë i thash Aleksi është mirë, se e pash të bën mbeturina. Këto vërtojnë Aleksin jashtë. Pa tallin këto? Seriozisht apo tallin? I kam mbeturinat unë. Kam edhe unë mbeturinat. Të bëj këto. Slogo. Si për si për kështë ditë. Unë i thash që ajo është mirë, po ik mër burr. I thash që ajo është mirë dhe prapë s'beson. Ai, po... Do më thënë roze nuk ishte. Ishte ngjyra rozë tjetër. Ja është ngjyrë trëndafili, nuk ishte roza, a bira, ça loje. Ta vë edhe një tjetër për ju shqipe. Okej. Ta vë edhe një shqipe. Kjo video nuk e di sa e gjatë më të ketë shkuar dhe më të ketë shkuar shumë sa 10 minuta. Se duken 5 minuta, më më të jenë gjysë ore. Edhe si që tash lutem boni subscribe, le, le, boni like dhe subscribe. Se këtë video vetëm për ju shqipe i bëj që qeshni, argëtoheni. Qa po thonë këto? Aj, për di them. Po ju thash, ju, juve, që Aleksi ishte i mirë. Pak të bëjmë një tjetër, sa i shallë nuk shko gjithësore të humor me këto budallit. Se s'di që me thonë. Më falni që po i them budallej, po me vërtet janë. Se sa i thash, ajo i Aleksi është mirë dhe e vëtun jashtë. Ok, jam shkencëtari. Roli tjetër. Ky roli shqipe është që me pa E ka vdek në njone apo jo? Bëj kom kom kom. Dhe rrë shqipe që të shohin tjerë të e bo, e pasë dhe e mirë, dhe të vëtoj moja. Vetëm që se vetë impostori. Dhe bëj që lojë shqipe dhe sa të bëjmë impostor, dhe e shihni. A ka vëtë në njënë? Gjithë mirë që e kam. Mirë me shnet, mirë me familje, një mirë me rë. Okej. Të dy janë këtu. Për jeshili dhe i kuqi. Dhe një nga këto e dim kush është. Këtu s'kam gjë, kam ke elektriciteti, ka admini. Edhe ke komunikacione, si i thot, haro. Inshallah në gjë e mirë shqipe, edhe inshallah është grafika mirë, grafika dhe i bëjt mira që të shihni, jo. Okej. A vdiq e njërin? Uj për të këllë vdiq. Nuk ka dalë nga loja, ka vdek. Ku e ka trupin? E kam. Ka bëj këtë tjerë. E ka vdek, nuk e di, ndoshta ka elektriciteti. Çfarë? Admini? Se di shqipe, s'kam ide ku është trupi atij të. Se i vdek është. Dy vdeta. A do takje? Ku i them unë? Black. I them, a ke informacion pse është i ziu? Se tha është i ziu. Okej. E që... Edhe që se do në me bo shok Among Us i shqipe, ko e kam emrin. Se gjini, ok, si ke kanale dhe me thonë. Mund është me bo YouTube, YT, po në thash ndoshta se postojmë YouTube, nëse të postojmë YouTube, po Among Us jo, po ja ku jam unë, tani. Nuk e di më burr. Thot, bëj be që jam crewmate. Them nuk e di gjë. Unë betom jam 67, okej. Kemi 67 vjeç tani shqipe të të folto. E votoj e pra, e shohim. O, biro. Isha unë i fundit që votosha skip ky nuk do dilte. Na fale bro. Nuk ka fajim. Doli nga loja nuk ishte. S'ka faj. Ai doli nga loja u bo me nerva. Ai i burr luj me këta unë. Edhe i tjetëri doli. Po dalin gjithë shqipe, po humbim nga që po të dalin tjerët. As po fol dot. Pse? Ha, mos duan dhe i dy vrasë shqipe, atë imposter, se është i gjë që i vinë dy veta ka dhoma, janë të dy imposter të ty, bum, njëri vret parën, bum, tjetri vret dytën, edhe fitojnë. Okay. So, krye gri, griu mu, dhe thash, okej, kështu që griu i tha, e pash që vrau, ishte i ziu ose griu. Për ko griu? Griu ka dalë, më lale, ka dalë. He left. Ai doli i thashëm. Sloko. Ti sloko më burr. Ka e boj emrin e tij youtuberit, po nejse. Po bëj skip. E që griu në ka këtu, që të vëtëm i vdekme në? Shake lojë se në shku të gjithësorë, shqipe. Okej. Prap dy postera, mos më bë. Ka dhe fiton shqipe. Okej. Komunikacionet. Një këtu, për kjo. Hamër, burr, herën e që ky slogo prap. Herën e dytë prap ishte. Okej. Nuk dolëm impostor këtë herë shqipe. Dhe bëjmë herën tjetër. Që me dalë impostor dhe shti videon dhe shihemi videon tjetër. Shpresoj që e pëlqyt këtë.